Shërbimi për e brendshme dhe ankesave ka pezulluar nga detyrat dhe u ka kandaluar daljen i ashtë vendit shtatë efektive të policisë të krujës për disa akuza. Pezullimi i tyre është kryer pas i dyshohet se kanë favorizuar kultivimin e kanabisit, dërshtimet palej, fshehje dhe manipulim të disa disanjarjeve. Efektivët e pezulluar janë punonjës të patrullave të përgjithshme dhe ndime specialist për rendin. Pezullimi efektiv ve nga detyra është bërë në kuadrë të operacionit abuzuesit e detyres, vazhdimi operacionit ku arestuan 17 punonjës policie në durës, të cilët më pas u liruan, duke ju komunikuar masa të lehta sigurije dhe pezullimi nga puna. Ministria e Brendshme deklaron se hetimet ndaj tyre vazhdojnë deri në dokumentimin e plot të veprimtarisë së kundralishme. Nga të dëna dzyrtare të shëqëbaas, Gjatë vitit të shkuar janë arestuar 34 punonjës policie, dhjetë të tjerë janë proceduar ndërsa 8 efektiv u pezulluan nga detyra, ndërsa përsa i përket kultivimit të kanabisit. Gjatë së njëjtës periud proceduan, arestuan dhe u dërguan për ndjekje penale më shumë se 53 efektiv policie.